Fillon rehabilitimi i aksit rrugor që lidh qytetin e Korçës me fshatin Drenov. Pothuajse i gjithë ky segment me gjatësi 2.3 kilometra ishte i amortizuar prej vitesh dhe krijonte probleme për qarkullimin e mjeteve dhe këmbësorve për shkak të gropave të shumta, pluhurit dhe baltës. Kryebashkiaku Sotir Aqfilo ka inspektuar punimet duke falendëruar edhe gasjellsin TAP për investimin që është duke kryer në këtë segment me kërkesën e Bashkisë së Korçës. Ky aks rrugor do të rehabilitohet tërësisht, është një rrugë me gjatësi 2.3 km, e cila do të rekonstruktohet e gjitha, pjesa asfaltike, do të sistemohen gjithashtu kanalet anësore të kësaj rrugës, dhe me përfundimin e këtij projekti, fshati Drenovës do të ketë mundësi të lidhet me qytetin e Korçës me një rrugë me standarde. Siç edhe e dini, Drenova është një prej 4 fshatrave të Bashkisë së Korçës, të cilat janë pjesë e paketës të 100 fshatrave, program i qeverisë shqiptare, dhe ne kemi filluar ndërhyrjet në kuadrin e këtij programi pikërisht me rehabilitimin e aksit rrugor për të vazhduar pastaj edhe me projektet e tjera. Filo bëri të ditur se pas pak javësh do të kryhet edhe rikonstruksioni një pjese të ujësielësit të fshatit Drenov, ndërsa më pas do të mundësohet edhe ndërhyrja në kanalizimet e fshatit Drenov dhe Morav, çka i hapin rrugët më pas edhe rehabilitimit të shtrimit të rrugëve brenda këtyre fshatrave.